إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. Shijer dhe shpallja Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe nëse dojmë e shikoj historinë në një çerek shekulli, jo më shumë, të asaj kohe, kemi me e pasë çka bani Kur'ani me çata njerëz. Një aspekt thjesht mundu me e marë, çdo kush për rreth tyne vendoste për ta, përveç ata për vetë vetën, ata nga rendnin fiset e ndryshme, që ashtu qysh ishin të shturuna, nga rendnin me i ofru lojalitet kujt ma përpara po e pranon atë lojalitet, a Persis, a Bizantit, a Abisinis knej që kishte një loj po shteti në jug, në Jemen pra, edhe me një fjalë nuk mundeshin ata me e parapa ose me e paramendu jetën e vetë ose vetën e tyne të jetu ndryshe. Pas 25 vjetëve, vjen një situatë ku shkon një ushtri që është nisë me bajrakun e islamit, me u përbal ushtri shumë modeste, shumë e vogël, shumë e dobët, në aspektin edhe njerëzor, edhe ushtarak, edhe material, me u përbal me një ushtri shumë të organizume edhe shumë të fuqishme që ishte ushtria bizantine, dhe rendi e ka lyp në atë kohë që para përleshjeve me u zhvillu një lloj diplomacie, me kuvendu burrat, edhe i ka ardhur ralla njënit prej sahabeve që realisht, sikur të mos ishte që ky rast, pak kishme qenë i njoftun, ose nuk është edhe shumë i njoftun, po sikur të mos ishte që ky rast, ndoshta s'kishim mja dit emnin fare, me shkuaj edhe me komuniku me komandantin e ushtrisë persiane që ishte Rustumi. Ky ishte Ribai ibn Amir, edhe përshkruat se shkon me një krenari jashtë zakonisht të veçantë, duke e përshkru misionin e ardhjes ose misionin e shkumjes së muslimanëve deri në advent ku flitet ose ku përshkruat se ka ndodhur kjo ngjarje. Edhe e dini, është ajo thonja e famshme: neve Allahu na ka zgjedhë që robrit me i liru prej robrisë njerëzve dhe me i lonë të lirë në robrinë Allahut fuqi plot. Se njeri jo është i lirë veç atëherë kur i robron Allahut, ndërsa kur nuk i robron Allahut e i robron dikuj tjetër, atëherë ai nuk është duke e shiju lirin e cila i takon. Thotë, Allahu na ka përzgjedhë që na me i liru njerëzit prej robrisë nga robria e robrëve e me i lonë të lirë në robrinë e Allahut, me i liru nga padrejtësit edhe barët e besimeve të ndryshme në drejtësin e islamit dhe nga ngushtësia e dunjas në gjërësin e dunjas edhe të ahiretit. Nuk është më rëndësi me e trajtu tash këtë thonje të këti sahabiu, sa është më rëndësi për shumë pak vite, për një çerek shekulli, ndodhi një ndryshim drastik në mes çëndrimeve. Thash, në fillim ata vraponin kujt mja tregu lojalitetin edhe kujt mja ju bo servil ma tepër, mas 25 vjetëve, do më thonë, erdhe Kur'ani, u përmbosh misione i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, filloj një ngritje, një civilizimi të ri, edhe ja qëfar njerëz u banan. Fjala është për të njëtit njerëz në ndërru vlaza. Tu e pas parasysh se sahabet, shumica absolute e tyne, kanë qenë mushrik për para. Do thonë sahabët, kër ardhë islami, kër i ka ardhë shpallja Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, të gjithë kanë qenë adhurust idhujve, për të vetëmin që di une personalisht, ndoshta ka edhe tjerë, po edhe nëse ka edhe tjerë, do më thonë më prapë mbetet 1%, jashtë zakonisht e vogël, i vetëmi prej sahabëve që nuk përshkruhet një histori se ka adhuru idhuj, është Ebu Bekri, radiallahu anhu. Ata tjerë, Omeri e Ran, do më thonë kanë qenë që shka qenë shoqëria në përgjithësi. Do thonë, nuk është se këta, Allahu e soli islamin, e soli Kur'anin, dhe soli njerës të veçant me aplikuate, po për kundrazi, ndodhe e që ndodhe. Qata njerë që jënë konë, qata u banan që shto,
me ndikimin e Kur'anit. Prej kësaj duhet me e kuptuar një gjë që mendoj se është tema e rëndësishme, kur dikush e nim kanëherë në shenjë dëshpërimi të thonë po s'bohen për njerëzit musliman në këtë kohë, ose ma keq se kjo kur e specifikojnë dëshpërimi të thonë po s'bohet për shqiptari musliman, bohet, për arsye se ky Kur'an ka zbrit si për shqiptarin, si për arabin, si për atjetrin, si për se cilin njeri, dhe më thonë thirrja e Allahut fuqiplot, edhe oferta e Zotit gjithësis, është për se cilin njeri. Edhe nuk ka asnjë njerëz në botë që meriton me u çuajt njerëz që është i privuar, më thonë ja, për këtë vlen thirrja, vetëm për ty nuk vlen se ti nuk bash. Përkundrazi, historia na jep, na sjell shembujt, na sjell shembujt lavdishëm se si njerëzit ndoshta nga një shfrenim, nga një çoroditje, nga një devijim i skajshëm në të gjitha aspektet, jo vetëm në fushën e besimit, por edhe të sjelljes e të moralit e do më thonë të gjitha aspekteve, njëtit njerëz, Kurani për pak kohë i ka gëllend shumë edhe i ka tjetërsu deri në qatë masë, sa që vërtet ata tani vetë në një farë mënyre kanë insistu me u gjvesh për i të kalumës, qoftë edhe në formë të turpit, do më thonë që i ka ardhë mare pse në të kalumën kanë qenë qashtu. Pse Kurani e ka arrit një rol të këtill, Allahu i madhruar thot wa innahu la dhikrun laka wa li qaumika wa sawfa tusalun. Kurani është dhikr për ty edhe për popullin tënd. Fjala dhikr kur vjen në Kur'an me qëllim nuk e përktheva, varësisht prej kontekstit. Nganjëherë kuptojmë si përkujtim, tadhkir i thojnë, po nganjëherë metet dhikr, çashtu qysh është, dhikr do të thonë përmendje. Kjo është përmendje për ty edhe për popullin tënd. Çka do të duhej me thonë kjo fjalë? Përmendje, nëse njeriu përmendet, edhe e kujtojnë njerëzit, edhe flasin për te, kjo do me thonë se është i famshëm. E njeri bëhet i famshëm atëherë kur bën diçka të veçantë, mirë ose keq. Po kryesisht fama kur përdoret fjala famë, përdoret në kuptimin pozitiv, edhe kur i thuhet i famshëm, do të thonë është i njohur për mirë, ka bërë diçka të veçantë që tjerët nuk kanë bërë. Përndryshe i kishin thonë famë keq, për me tregu që famë po jo famë e mirë, po famë e keqe. Wa innahu la dhikrun laka wa li qaumi. Ky Kur'an është ai i cili juve ju bën të famshëm, u angrit famën edhe ty, edhe popullit tënd. Wasawfa tus'alun. Mirë po, edhe një gjë me një gjë tjetër e ka përmbyll Allahu i madhruar, ka thonë gjithsesi do të pyeteni. Gjithsesi keni më marrë në pyetje, keni më dhënë përgjegjësi. Për çka? Për çto që Allahu i madhruar u ofroi mundësinë me u bë të famshëm, Allahu i madhruar u mundsoi, nëse doni, me u bë prijatar, me u bë udhëheqës në të mirën edhe në të mbarën, e nëse nuk e shfrytëzoni që të mundësi që Zoti i gjithësisë u dha, atëherë sigurisht që keni më dhënë përgjegjësi për këtë punë, e përgjegjësia gjithmonë është e rëndë. Do thonë gjithmonë fjala përgjegjësi qëndron përballë asaj që quhet benefit ose përfitim. Do thonë përfitim është diçka që njerin e tërheq vetvetiu, përgjegjësia sikur e bën ato me u ngushtu edhe me u rrudh. Që do të thotë se Kur'ani është mundësi për me përfitu shumë, por nëse nuk shfrytëzohet atëherë mbetet përgjegjësia e cila bëhet gjithsesi e papërshtatshme. Transmetohet një fjalë interesante e Omer ibn al-Khattabit radiallahu anhu, i cili ka thonë, do të vijë koha kur nyjet e islamit do të zgjidhen nga një. Nyje quhet ajo që është e lidhur mirë, do më thonë i ka islami pikat e veta, të cilat janë të lidhura mirë edhe fort. Ato sigurisht edhe janë lidhë ka një. Na e dim, Kurani që ka zbrit për një periudhë 23 vjeçare, ne e për të kuptojmë që dispozitat nuk kanë zbrit për njëherë, po disa mësime sot e disa tjera nesër e kështu me radhë. Janë lidhë gjanat nga një dhe fillojnë me u zgjidhë nga një,
Dhe si mbas Omerit radiallahu anhu, thot ato do të fillojnë me uzgir, kur të fillon me lind një gjenerat e muslimanve që nuk e kanë njoft gjahiljete, nuk e kanë njoft ignorancën. E din të mirën, por nuk e din të keqen. E din të mirën, edhe në një farë mënyrë e kanë aftësinë për me anu ka ajo mirë, por nuk e njohin të keqen për me urujt e prej saj, edhe me u kujdes nga rrezikshmëria e cila njeriu gjithmonë e përcjell, domethënë prej të keqes edhe prej devijimit. Tash para mendoni njëri i cili nuk e ka shiju ignorancën, ko ka rrezik mos mi a ditë vlerën islamit. Në anën tjetër tash këtu vetvetiu paraqitet një pyetje. Një njeri i cili nuk e ka shiju krenarin, një njeri i cili nuk e ka shiju qysh është me frymu lirëshëm, qysh ka mundësi ai pastaj me edit vlerën e ndash të quje të liris, ndash të mirëqenjes, ndash të stabilitetit, ndash, do më thonë qëfar du shprejhje për darë. Ndërsa, kjo është tani një tem në vete, që kryesisht ata që, se kanë shiju asë njëherë atë aromën e këndshme të liris, ata fështirë dhe jadin vlerën. Që ata popujt e robënum gjatë, fështirë e kanë me u binë se duhet me u qliru. Me nxillëzin për me u qliru. Edhe me bo me u qliru pa kontributin e vetë, tani prap fështirë jadin vlerën asaj. E kemi shembull popullin e Musait a.s. cilët jetun një robri shekullore në Egjipt. Dhe Allahu i madhruar i nxori prej asaj robërie pa ndaj angazhim tyne. Thjesht erdhë Musa a.s. pejgamber, Allahu i undihmoj të gjithve edhe i shliroj prej zulumqarit, madje u ashkatroj armikun me ndërhyrje të drejt për drejt të Zotit, me fuqim binatyrore, e myti faraonin në deti, ata nuk e shkrepën as një plom për me mposht armikun e vetë. Edhe kur dullin ma tonë që u shpëtun, prap nuk dishin me shmu vlerën e liris, lypshin, o Musa, që do njerëzi pas kanë që aty do Zota pe i drune, pe i guri, na i bon edhe neve njësit bashkë të miri pas kanë. Do më thonë që qëfar dështimi, kur erdhë puna me u këthy në vend vetin, në tokën e stërgjëshërve, Musa a.s. tha, hajde shkojmë, tha, ja, shko tje dhe Zoti luftonin, apo presim, shto më fitofshin, a vim, kadal, kadale. Që kjo është gjendja edhe logika e atyne që nuk e kanë shiju lirin edhe krenarin, ata nuk din që shjetohet ndryshe përveç se qështo. Hajtë te dhe Zoti luftan e tani na përshyrum që ka përbohat. Që ka ndodhe? Allahu i madhruar u tha 40 vjetë me bredhën e përshkretin, disa djetarë kanë thonë se qëllimi është që ata që jenë mësu me najtë në robëri, me vdek, e me lindë ata që në shkretin mos kanë kurfar, kretë liberalizume e kanë. Me mësu, me jetu në liri, e tani me qëta bohët diçka. Dhe u thonë, kjo është ajo ana, është e dy anshme. Edhe ajtë që se një ignorancën është fështirë me urujt prej saj, se din cilat janë rreziqet e saj, por edhe ajtë cili nuk e një lirin edhe krenarin, nuk din se saj vlefshme ajo, është ajo për me u mundu për te. Si të kuptohet efikasiteti i Kur'anit? Në ka dhënë Allahu i madhruar shumë shembuj në Kur'an, po e përmendi një shembull për me parafru mesajën. Me miliona musliman i din surët e fundit Kur'anit. Shumë, numër i madhë. Disa i ndajnë ato sure, kur të bëjsh ma vethu, po i di 10 surët e fundit, pej elem të rakefe deri në fund. Disa pak ma të avancum, thojnë i di 22 surët e fundit që jenë prej surës Wadh Dhuha. E që ke surja Wadh Dhuha është surë që mendoj se ndoshta qindra miliona musliman e din përmendsh. Në ajetin e 7 që saj surja Allah i madhruar thot o gjedeke dhalen feheda. Jekon i pa udhëzum, Allahut ka udhëzum. Unë e po thëmë jekon i pa udhëzum e Allahut ka udhëzum asi këtu i drejtohet Muhammedit sallallahu alaihi sallam. Për ndryshe, fjala dal i bjen jekoni devijum, po për shkak të edukatës me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, po thamë jekon i pa udhëzuar e Allahu t'ka udhëzuar. Çka do të thotë kjo?
Mos udhëzimi i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam para se të bëhej pejgamber, gjithsesi nuk kishte të bënte me ndonjë devijim apo deformim kush e di çfarë. Mirë po Allahu e çon lajfitje ose e çon devijim vet faktin që Zoti nuk ka qenë i njoftur. Do thonë nuk është ditë Allahu kush është, çysh është, çfarë obligime kemi na ndaj Allahut. Edhe çka duhet me prit na prej Allahut. Edhe qysh do të me endërtu edhe me organizu në atë livjen tonë me Allah. Nuk është ditë, pa pejgamber dhe kjo punë nuk është ditë kur heqë. Edhe plotë sene tjera që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është mundu gjithsesi me qeni sjellshëm, i mirë, i ndershëm, besnik. Me gjithë atë, ajo ka qenë nivele i mundshëm ku arrin njeriu vetë. Shëta edhe në edhe në para pejgamberllëkut, tonë kanë njoft Muhammedin sallallahu alajhi wasallam si el-emin, besniku. Do thon kur s'kan mendu për to që rran, kur s'kan mendu për to që tradhton. Madje edhe në armiqësi me to janë kon, ma von, mas ju bo pejgamber, po du me tregu një shembull për besnikrinë e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, në armiqësi me to janë kon, edhe i kanë lënë senën e manet, mushrik të Mekës, saqë kur ka bëj hijret të dashur me Elon Aliun radhiyallahu anhu me lënë. Edhe mi thonë rikë këtu se që do paret filoni, dikom këtu do paret filoni, do të paret fistekut, ata shumica i ka pas Hasan. Po, besnikria, do thonë ashtë besnikri, edhe në asë një mënyrë besimtari nuk të radhëta. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam qështu u konë para pejgamberllëkut, ashtë paramendo, sa më i mirë është bo, kur është bo musliman. Paramendo sa ma efikase, sa ma të vlefshme, sa ma të organizume dhe të regullume, i ka pas gjitha ato virtyte që i ka pas edhe maherët, tani ma, kur është bo pejgambera dhe ka fillu me pranu shpallin, ka fillu me indizhu fjallët e Allahot fuqiplot. Allah i madhruar, nëse dojmë e kuptu, cili është ai pa udhëzimi, pra që Allahu ja kujton Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, e përshkruan Allahu në surën e shura, në ajetin 52, وكذلك اوحينا اليك روحا من امرنا كسisoj ne ta kemi shpall ty një frym, ta kemi dhon një shpirt prej vet neve. Ma kunt tadri mal kitabu wala al iman, ti kurse ke dit ma herët se asçka është libri, se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam s'ka shkuar në shkollë, as ka ditë me shkruar me lexu, wala al iman, po se ke dit as imani çka është. Njeriu në veten e tij e ndin se ekziston një zot. Ekziston një zot, një krijues i kësaj gjithësie, e din. Mirë, po kjo nuk mundet me u quajt iman për arsye se për me u bë iman do ta i zot vetëm me na u paraqit, me na u prezantu. Kur thonë me na u paraqit, kam për qëllim me na kallëzu për veten e vet. Jo me na dal përpara për me pa nasë në dunjë. Dunja është e pamundshme një gjë e tillë. Do të thonë ai zot do të me na u prezantu edhe Zoti gjithmonë njerëzve ju ka prezantuar nëpërmjet shpalljes. Pra edhe vet Muhamedi sallallahu alejhi wasallam para se më ardh shpallja nuk e ka ditë çka është imani. Andaj Allahu ja kujtëm, thot ti ishe i pa udhëzum, e Allahu të udhëzaj. Njëtë në gjohë, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ma vonë ua përkujtëm bashkohanikëve të vetë, ata të cilët fillun tash me i thonë, je ka hran. Për para, kërës i këshur ke punë të veta dhe s'kishte shumë në i fara aktivitetit veçantë, unanimisht e dishin që kjo njeri s'ran, që kjo njeri s'traltanë. Kur ja nisi me folë për Zotin, fillun me i thonë, ja ta që je ka hranë. E pejgamberi sallallahu alajhi wasallam u kujton, si mbas asaj që e përmend Kurani, thot fekad lebith të fikum umërën min këbli, në surën Yunus, pjesa e ajetit 16. Unë kom qëndru edhe para se me marrë Kurani në mesin e juj, që dhe në thot ju më kini njoft, ju e dini kush jam unë, më së mundoni tash me bo propagandë, edhe me etiketu, me etiketat pa qëndrush, me ja kjo porren, ja kjo është magjistar, ja kjo e kam su filoni, e kam su fisteko, kore dini se kur kërkush nuk kam su as një sen. Ose, në surën Mu'minun, ajetit 69, një pjesë ajetit 69, Allah i madhruar thot, em lem jarifu rasulehum, fehum lehum munkirun, apo nuk po e njofin ata pejgamberin, që ka nga mesi i tyne, e po duket i pa njofshëm. Allahu i madhruar e ka përmendur në Kur'an që pejgamberët gjithmonë janë zgjedhur nga mesi, nga la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
الله محمد رسول الله.